Drejtues të Sindikatës së Bashkuar të Arsimit dhe Shkencës të Kosovës u shprehen të kënaqur me përmasat e respektimit të ftesës së tyre për grevë të mësimdhënësve. Ata bënë thirrje që greva të vazhdojë edhe nesër në pritje të ekzekutimit të pagave me rritje prej 0.5% në emër të përvojës. Por pati edhe shkollat që mbajtën mësimin pasi greven e konsiderojnë si të dëmshme për procesin mësimor. Ashtu si që ishte paralajmëruar nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit, greva e mësimdhënësve ka filluar në orën 8 të mëngjesit. Për të parë nga afër ecurinë e greves, kryetari i bashkut Rahman Jasharaj bashkë me anëtarët e tjerë të sindikatës vizituan disa shkolla në kryeqytet. Jasharaj tha se thirrjes për grevë ju kanë bashkangjitur të gjithë mësimdhënësit e shkollave universitare dhe parauniversitare. Sipas tij, greva erdhi si pasojë e mos respektimit të marrëveshjes nga ana e qeverisë për rritjen e pagës për 0.5% për përvojën e punës së mësimdhënësve. Të premten e kaluar, tre ministrat, ministri Jakxhëllar, ministri Huti dhe ministri Bajrami është takuar me delegacionin e bashkut dhe është thënë se marrëveshja është përfunduar dhe se nëse ka nevojë do të shtyhen për ca ditë listat e pagave dhe pagave për të qenë pagat korrekte sipas kontratës kolektive për 0.5 në çdo vit shërbimi në pagat bazë. Mirë po, po të njëjtën ditë qeveria ka lëshuar listat skandaloze me plot gabime dhe nuk është përfill kontrata e as marrëveshja. Qeveria dje është dashur të kërkoj falje nga zbashku dhe nga mësimdhënësit. Disa nga mësimdhënësit greves thonë se janë të vetëdijshëm që me bojkotim të procesit mësimor po dëmtohen nxënësit, por sipas tyre greva është alternativa e vetme për të realizuar kërkesat. Do të vazhdojmë greven deri sot përmbushet kërkesa për 0.5% për përvojë të punës, paguhen edhe listat përpilohen sa më shpejt, të rregullohen. Qeveria është dashur mos me leju me orë deri te greva. Por jo të gjitha shkollat ju bashkangjiten greve se thirrur nga zbashku. Shkolla e mesme e mjekësisë Ali Sokoli në Prishtinë ka vjuar mësimin e rregullt, pavarësisht thirrjeve të sindikatës për grevë. Mësimdhënësit e kësaj shkolle thonë se këtë po e bëjnë për të mirën e nxënësve. Jo, shkolla jonë nuk është bashkangjit në grevë për arsye se maturantët lëshohen javën e ardhshme edhe na u ka dokë parsyshme me psu nxënësat për shkak të grevës. Ata kanë më notu ose kanë më përmirësu nota ose diçka tjetër. Zëra kundër mbajtjes e greves pati edhe nga disa mësimdhënës të shkollës Asim Vokshi gjatë vizitës që u bëri kryetari Sindikatës e Arsimit Rahman Jasharaj. Kemi ardhur në pozitë që me të vërtet edhe na në ardhur pozitë, kje që kush jemi na edhe në nësyrë në nësyrë në nësyrë në kje, edhe në zonësa të dhe prit dhe dhe më thonë si viktim e që përgjist pra pa hashon edhe sindikatës. Si pas zyrtarve të Ministrisë e Arsimit, një pjesë e konsiderueshme e shkollave nuk janë bashkangjitur greves e thirrur nga zbashku. Kundër greves është shprehur edhe këshilli i prindërve të nxënësve të Kosovës. Greven e thirrur nga Sindikata Arsimit Shkencës dhe Teknologjisë nuk e ka përkrahur as Sindikata Arsimit dhe Kulturës të Kosovës. Përmes një komunikate për opinion bëjnë të ditur se greva e organizuar nga zbashku ka në fokus vetëm mësimdhënësit e shkollave fillore dhe ato të mesme, duke anashkaluar pjesën tjetër të antarësisë. Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë thonë se greva do të mbahet pa fat të caktuar. Sipas kësaj sindikate, greva nuk do të ndërpritet derisa të zbatohet në tërësi marrëveshja për rritjen prej 0.5% që njeh përvojën e punës. Kryeministri Isa Mustafa mbledhjen e sotme të qeverisë e filloi duke shprehur pakënaqësinë e greves në Arsim. Ai tha se nuk ka asnjë arsye që të mos mbahet mësimi sepse shkollat nuk janë vetëm për të siguruar një pagë arsimtarëve, por ato janë për të dhënë mësim fëmijëve. Greva e nisur nga mësimdhënësit u cilësua si e paarsyeshme nga kryeministri Isa Mustafa. Ai tha se të gjithë mësimdhënësit nga nesër do të marrin pagesën 0.5% të përvojës së punës. Tha se shkollat janë vendi dijes për fëmijët e jo për të marrë paga pa punuar. Nuk ka asnjë arsye që të mos mbahet mësimi. Një gjë është e qartë, se shkollat ne nuk i kemi për të paguar paga për arsimtar. Shkollat ekzistojnë për t'ju dhënë mësim fëmijëve tanë. Ai është funksioni themelor i shkollës, që të sigurohet mësimi për fëmijët, jo që dikush të merr pagë, të mos punojë edhe të mos marrë mësim. Kryeministri Mustafa tha se nga greva do të humbin mësimin mbi 420.000 nxënës. Nuk përjashtoi mundësinë që kjo grevë të ketë edhe prapavi politike. Në qoftë se dikush këtë e bën për arsye politike ose arsye tjera ose tek e tjera, ai nuk mund të ketë përgjegjësinë që
që të merë vendime lidur me shkollën, të merë vendime lidur me fëmijët, sepse askush zgudzon të merë vendim që fëmiju mos të jetë në shkollë, por të mbetet në rrugë dhe edhe Ministri Arsimit Arsen Bajrami e quajti grevën e mesimdhënësve të pa arsyeshme. Kjo grevë është e pa objekt, bazohet kryesisht në një paragjykim, dhe unë ftoj mesimdhënësit, nxënësit që më një herë të kthehen në shkollë të vazhdojnë mësimin në rregull që ne me sukses ta përfundojmë këtë vit shkollor. Pas mbledhjes së qeverisë, Ministri i Financave Abdullah Hoti njoftoi se janë ndarë 11.2 milion euro për zbatimin e vendimit për pagesën 0.5% të përvojës së punës. Ne kemi ndarë 11.2 milion euro, kemi shkurtuar shpenzime poshtë lart në përgjithë organizatën buxhetore për këtë, që nuk është e papranueshme që 420.000 nxënës sot një numër i tyre të mos shkojnë në shkollë pa ndonjë arsye. Në baza vjetore vetëm për mësimdhënësit do jetë rreth 600.000 euro. Ministri Hoti bëri të ditur se gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti janë ulur shpenzimet për 13%, ndërsa tha se gjatë 3 viteve të ardhshme parashihet rritje ekonomike 4.4%. Ne parashohim që rritja ekonomike do jetë bukur më lart se sa në 2-3 vitet e fundit, të arrit diku 4.4% mesatarisht për 3 vitet ardhshme. Unë me kënaqësi e them që për shkak të masave që ne kemi ndërmarrë në javët e parë të janarit, ne kemi arritur që buxhetin ta zvogloj, shpenzimet të zvogloj edhe për 13%. Ministri Hoti tha se kjo rritje ekonomike do të mundësoj investime si në Brezovicë, ndërtimin e kapaciteteve të reja energjetike dhe transformimin e FZK-s në forca të armatosura. Kabineti qeveritar miratoi edhe një sër vendimesh të tjera. Betëm edhe pak qastet në ruar shkuës të kë greva në arsim, kolegu Njazia Jupi në vazhdim do të nësjeli informacionë më të reja lidur me zhvillimet rreth kësaj greve. Njazia, qëfar kemi të reja në këtë aspekt? Polemi i ri është se greva e mësimdhënësve do të vazhdoj edhe nesër. Ky është qëndrimi i bërë publik para pak minutash nga Këshilli Qendror Grevisti i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit të Kosovës. Reagimi vjen pas njoftimit të Ministrisë së Financave se sot dalin në llogaritë bankare pagat e mësimdhënësve me 0.5% për përvojë të punës deri në vitin 2015, bazuar në pagat e muajit mars. Por Këshilli Grevisti i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit të Kosovës konstatoi se edhe në këto paga ka shumë gabime në llogaritjen e përvojës së punës. Në kumtes thuhet se mbi 90% të punonjësve në arsim kanë mangut 7 vjetë të përvojës së punës, si dhe nuk është bërë ndryshimi i pagesës për muajt janar, shkurt dhe mas të këti viti, ashtu si që është e përcaktuar në kontratën kolektive, që kjo të bëhet mënyrë retroaktive nga 1 janari i këti viti, thuhet mëtej në kumtes. Një erësh, Këshilli Qendror Grevisti i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit të Kosovës i bën thirrje qeverisë që në afat optimal të evitoj këto lëshime në mënyrë që të mos humbet mëtej mësimi, thuhet në këtë kumtes. Falenderojmë kolegun Njazi, ndërkohë që ne vazhdojmë tutje me informacione tjera. Rezultatet e anketës Pulsi Publik në marsin e këtij viti, të publikuara nga UNDP-ja dhe USAID-i, tregojnë rënje të përgjithshme të kënaqshmërisë së qytetarëve me punën e institucioneve kyçe të Kosovës. Raporti i programit për zhvillim të kombeve të bashkuara në Kosovë, UNDP, me titull Pulsi Publik, nxjerr fakte se qytetarët e Kosovës e kanë humbur besimin tek institucionet publike në mënyrë drastike në 6 mujorin e fundit. Vetëm 19% e kosovarve janë të kënaqur me punën e kuvendit, ndërsa 20% janë të kënaqur me performancën e kryetarit të kuvendit, krahasuar me muajin prill të vitit të kaluar, 46.5% dhe 58%. Me punën e kryeministrit janë darë të kënaqur vetëm 24% e qytetarve, përqindje kjo e ullët, krahasuar me nëntorin e vitit 2014, që ishte 34%. Adhe Hetemi, menaxheri i këtij projekti, tha se rreth 79% e kosovarve janë me probleme kyçe, i konsiderojnë ato socio-ekonomike. Të dhënat e marsit të vitit 2015 tregojnë një rënje të përgjithshme në kënaqshmërinë e njerëzve sa i përket institucioneve kyçe, ekzekutive, legislative dhe gjyqësore. Mandej gjithashtu tregojnë që dikon rreth 79% të qytetarëve i kanë konsideruar problemet socioekonomike si problemet kryesore me të cilat ballafaqohen qytetarët e Kosovës sot.
do të duke filluar nga papunësia, mandej varfëria dhe korrupcioni gjithashtu. Zëvendës kryetarja UNDP-s Aleksandra Rokasaldro tha se perceptimet janë realitet. Rokasaldro tha se UNDP ka më shumë të dhëna se sa që tregohen në këtë sondazh publik sa i përket migracionit. Është një publikim i ri, duke u ofruar analizat publikimeve që ndërlidhen me stabilitetin publik, sigurin publike dhe çdo çështje dhe perceptim mbi diskriminimin për publikun, mund t'i akumulojmë të dhëna dhe jo se dua të korrigjoj veten, por në shekullin 21, perceptimet janë realitet. Ne gjithashtu jemi duke bërë disa indikator të tjerë këtë herë parimisht për migracion, për gjërat që do t'i shtojmë, disa prej tyre edhe i kemi shtuar. Si pas anketave të kryera nga UNDP, del se mbi 81% e qytetarve besojnë se lidhjet familjare, rryshfeti, lidhjet partijake dhe baza tjera jo meritore janë faktorët më të rëndësishëm për të punësuar në sektorin publik. Nga të gjithë të pyeturit, rreth 49.5% kanë raportuar se së paku një antar i familjes së ngushtë ka migruar gjatë kësaj periudhe kohore, ndërsa si pas të dhënave, del se 75% e tyre ishin meshkuj, ndërsa vetëm 25% ishin femra. Arsye kyçe e këtij migrimi del të jetë papunësia, ndërsa vendet të cilat kanë qenë synim për migrim janë Gjermania, pastaj Franca, Austria, Zvicra e tjerë. Duhet theksuar po ashtu se mbi 66% të migruarve ishin vetëm me shkollim të mesëm. Lëvizja Fol prezentoi platformën Isametri, për mes cilës do të monitorohet puna e qeverisë së Kosovës. Do të monitorohen gjitha veprimtaritë qeveritare në zbatimin e programit 4-vjeçar. Lëvizja Afol do të nisë monitorimin e punës së qeverisë së Kosovës në katër shtyllat e programit të qeverisë Mustafa me anë të platformës online Isametri. Lëvizja Afol e quajti platformën Isametri matës të së vërtetës me një format të ri. Ne sot e kemi ndërtuar një platformë online e cila fokus të vetëm pra ka që të monitoroj programin e qeverisë në mënyrën sa më objektive të mundshme, duke analizuar çdo aktivitet, veprim dhe gjitha ato premtime që janë brenda planit qeveritar, pra që është plani 4-vjeçar, por që është edhe një plan tjetër 1-vjeçar. Fokusi i lëvizjes FOL fillimisht ka qenë monitorimi i zbatimit të planit të punës së qeverisë së Kosovës për vitin 2015. Gjithsesi janë 160 objektiva të planit qeverisës për vitin 2015. Në kuadër të planit të qeverisë së Kosovës. Prej këtyre në tërmujorën e parë janë 22 objektiva dhe gjithse janë 34 aktivitete që institucionet e Kosovës është dashur që ti zbatojnë në mënyrë që të arrijen këto 22 objektiva. Lëvizja Fol vlerësoi se në tremujorin e parë nga të gjitha ministrit, Ministria e Financave ka përfunduar të 5 aktivitetet e parapara në këtë periudhë, ndërsa Ministria e Drejtësisë nga 9 aktivitete ka realizuar vetëm 2. Objektivat e qeverisë për këto. Kryeministri Isa Mustafa u takua sot me kryeprokurorin e shtetit Aleksandr Lumezi me çast të premtoi përkrahje për prokurorin që ajo të jetë pavarur. Ndjekim deklaratat e tyre pas takimit. Sot e patëm një vizitë kryeministrit të Republikës së Kosovës në institucionin e prokurorisë së shtetit dhe nga kryeministri morën përkrahjen që do të na siguroj që do të punojmë në këtë detyrë të rëndësishme pa ushtrimin e ndikimeve të pushteteve tjera dhe na inkurajoj që detyrën e jonë të rëndësishme në zhvillimin e institucionit të prokurorisë së shtetit do ta kemi përkrahur në plot nga kryeministri i vendit. I premtova po ashtu që ne si qeveri do të ndërmarrim çdo gjë që të krijojmë kushtet për të cilat ne kemi përgjegjësinë për funksionimin e prokurorisë dhe organeve tjera të drejtësisë dhe se do të japim përkrahje maksimale, gjithmonë duke u ruajtur nga ndërhyrja dhe nga infiltrimi politik, sepse dëshirojmë që këto organet jenë pavarur aktërsisht dhe dëshirojmë që zbashku të realizojmë detyra tona saj përket zhvillimit ekonomik, saj përket forcimit të shtetit ligjor dhe saj përket luftës krimit organizuar dhe korupcionit.
Para trupit gjykuës në Mitrovicë, fjalën përfundimtare paraqitën disa prej avokatëve mbrojtës në rastin Drenica 1. Ata kërkuan lirimin e të akuzuarëve pasi sipas tyre ata janë të pafajshëm. Seansa tjetër do të mbahet më 12 maj. Në fjalën e tyre përfundimtare, avokatët mbrojtës të Afni Zabelit, Sabit Gecit dhe Jahir Demakut, në gjykatën themelore në veri të Mitrovicës në rastin Drenica 1, theksuan se në bazë të gjitha dëshmive të deritashme, nuk është vërtetuar fajësia të akuzuarve dhe ata duhet të lirohen. Të akuzuarit, Afni Zabelit, konsideron se kemi ofru mjaft prova bindëse të cilat e dëmtojnë në tërsi atë akuzën e prokurorisë. Unë pres me padyshim se ndaj të akuzuarit Afni Zabelit do të kemi akt gjykim gjyqësor. Konsideroj se gjykimi do të jetë lirues, në kombinim plot se ky trup gjykues do të jetë i drejtë dhe do të vendosë në favor të mbrojtjes. Sabit Geci dhe vërteta mbi pafajsinë e tij mendoj se është argumentuar dhe gjykata do të akceptoj pas një dilemë. Seanca e radhës në rastin Drenica 1, ku të dyshuar për krime lufte janë Sulejman Selimi, Sami Lushtaku, Sahit Jashari, Ismet Haxha, Sabit Geci, Afni Zabeli dhe Jahir Demaku, do të mbahet me 12 maj. Fjalën e tyre përfundimtare pritet ta paraqesin edhe avokatet e tjerë mbrojtës. Një hulumtim i përbashkët i Qendrës Kosovare për Studimet Sigurisë dhe asaj të Beogradit për Politikë të Sigurisë, nxorin e pasë integrimi pjesëtarëve të ashtu quajturës së mbrojtjes civile në veri nuk do të përmbyllet sipas marrëveshjes së Brukselit të arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Procesi integrimit të pjesëtarëve të mbrojtjes civile nuk do të përfundojë më 1 shtator, siç ishte caktuar me marrëveshjen e Brukselit, thot ministria për dialog Edita Tahiri. Nuk do të jetë vonesa e gjatë, siç na kanë njoftuar, por kur teprohet shkelja apo prolongimi i marrëveshjeve, atë raportojmë Bruksel. Pra edhe pse raportet unë i dërgoj rregullisht Bashkimit Evropian, ta dini, pjesa ku unë kritikoj Serbinë nuk bëhet në kuptimin që sot apo nesër e ka vonu. Sepse i kuptojmë procesin, po kur po të prohet, shkelja atër du të njëhet Brukseli që procesi i dialogut Brukselit po vonohet. Ministra Tahiri këto komente i bëri në prezantimin e një hulumtimi të bërë pikrisht për organizatën ilegale mbrojtja civile në veri, të realizuar nga Qendra Kosovare për Studimet të Sigurisë dhe ajo e Beogradit për Politikat të Sigurisë. Përfaqësuesit e kësaj të fundit u shprehen njëjtë, sikurse zonja Tahiri rreth integrimit të pjesëtarëve të mbrojtjes civile në institucionet e Kosovës. Ky proces nuk mund të përfundojë brenda 2-3 muajsh, me që janë afër 500 pjesëtar të mbrojtjes civile, dhe ky është një proces që kërkon më shumë kohë, andaj afatet e përcaktuara në marrëveshje duhet të jenë pak më shumë realiste. Nuk përfundon çdo gjë në momentin kur i përcaktojmë të gjitha obligimet, sepse i tërë procesi mund të zgjasë më shumë. Ajo që ka kemi vërejtur gjatë hulumtimit është pamundësia që 751 pjesëtar të mbrojtjes civile të integrohen në të gjitha institucionet edhe se disa prej tyre do të mbesin pa u integruar. Por, ministja Tahiri vuri në pasë shifra prej 751 pjesëtarëve të mbrojtjes civile e dhënë nga Serbia nuk është e saktë. Kur janë bërë analizat e shpar që ka prej tyre që janë gati para pensionit, një numër, një pjesë tjetër nuk janë fare qytetarë të Republikës Kosovës, por janë infiltru në këtë strukturë, dhe një pjesë e tretë nuk i kanë kaluar ato verifikimet e sigurisë. Prandaj në negociata dy vjeçare është arritur pajtimi për numrin që do të integrojmë. Fjala është për 383 pjesëtarë që do të integrohen. Përfaqësues të Qendrës së Beogradit për Politika të Sigurisë nxorën në papranin e mbrojtjes civile, jo vetëm në veri, por edhe në vendbanime tjera serbe në tërë territorin e Kosovës. Mbrojtja civile nuk ekziston vetëm në veri të Kosovës, pra 4 komuna, por edhe në ato komuna ku bashkësia serbe është shumicë. Mirë po në Bruksel është diskutuar vetëm për antartë e mbrojtjes civile në veri të Kosovës. Kështu që ata të cilët kanë shërbyrë jashtë veriut e që janë rreth 250 vetë nuk do të përfshihen në procesin e integrimit në institucionet kosovare.
Nga 5 pikat e marveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbis për të ashtu quajturen mbrojtje civile të komunave veriore, u tha se është përmbushur vetëm një. Ministra Tahiri u shpres se Serbia duhet të bëjë ndryshime ligjore për shuarin e mbrojtjes civile të formuar dhe financuar nga Serbia, ndërsa pohoi ekzistimin e strukturave paralele serbe, pavarësisht se opinioni është njoftuar për fillimin e shuarjes së tyre. Njësër organizma Shëbangar promovuan sot programin inovativ Grat në Biznes me qëllim të përkrahjes grave kosovare. Programi Grat në Biznes ndihmon grat ndërmarrëse në financim dhe këshillim të ndërmarrjeve të mesme dhe të vogla, tha Elena Petrovska, shefe e Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim në Kosovë. Grat në biznes është një program regional që promovon gruan si ndërmarrëse dhe gruan në biznes, duke u ndihmuar atyre që të kenë çasje më të lehtë në mjete financiare dhe t'ju tregoj rrugtimin në biznes. Që nga fillimi i punës sonë në Kosovë, Bergji ka investuar 130 milion euro dhe mbesim të përkushtuar të mbështesim sektorin privat, zhvillimin e tyre dhe investimet në të ardhmen e afërt. Zëvendës ambasadori ambasades së Suedisë në Kosovë Henrik Nilsson tha se në Kosovë zhvillimi potenciali grave në biznes është një komponent shumë e rëndësishme zhvillimit ekonomik. Tash ndihem mirë që kjo komponent po fillon edhe në Kosovë. Programi Grat në Biznes në Kosovë do të promovojnë ndërmarrësinë e grave dhe pjesëmarrjen e grave në biznes, duke ndihmuar bizneset e grave që të kenë qasje në financa dhe këshilla. Në Kosovë, pjesëmarrja grave në ndërmarrësi është shumë e ulët se sa e atyre të meshkujve. Sipas profilit gjinor të Kosovës, i cili është përpiluar para 2 vjetësh, ndërmarrësia e grave është më pak se 4%, sepse ato ballafaqohen me sfida dhe bariera të shumta. Drejtori ekzekutivit të bankës Ayhan Albeyoglu tha se duhet të punojmë të gjithë së bashku për të larguar pengesat dhe për të krijuar mundësitë e barabarta për të dy gjinit në biznes. Kosova është një vend i jashtëzakonshëm dhe pasuria më e madhe e Kosovës është popullata, ku 50% janë gra, ndërsa ato nuk marrin pjesë në jetën ekonomike të vendit. Ka potencial të madh i cili nuk po shfrytëzohet dhe paraqet humbje të madhe për vendin. Andaj duhet të gjithë të kontribuojmë për të larguar pengesat dhe për të krijuar mundësi të barabarta. Henry Russell, drejtor për Ballkanin Perëndimor në Bërsh, thot se në Kosovë ekziston një zbrazësi e madhe në gjinin, nga se sipas tij, nga 46.000 ndërmarrje vetëm 13% e tyre udhëheqen nga gratë. Afërsisht, 80% të grave nuk janë aktive ekonomikisht krahasuar me 40% të meshkujve, edhe pse nga 46.000 ndërmarrje vetëm 13% janë në pronësinë e grave. Andaj ne kemi menduar të zgjidhim këto. Ky program lidhet me ndihmën e drejtpërdrejt bizneseve të vogla. Valeria De La Rosa, menaxhere e lartë në Bërsh, duke shpalosur programin Grat në Biznes, tha se nga ky program më shpresojnë të fitojnë 1000 biznese të udhëhequra nga gratë. Gjatë programit, ne ofrojmë linja krediti deri në 20 milion euro, mbulesën e humbjes për bankat, asistencë teknike për çdo bank dhe mbështetje për trajnim për të rritur bizneset. Programi Grat në Biznes, që u lansua nga banka TEB, Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, me kontributin e qeverisë së Suedisë, qeverisë së Luksemburgut dhe fondit special të Bergjit, pritet të shënojë sukses në ekonominë grave. U hap panajiri 15 i përgjithshëm ndërkombëtar Prishtina 2015, në cilin mbi 100 kompani nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Mali i Zi dhe Lugina e Preshevës do t'i ekspozojnë produktet e tyre. Gani Ferizi është njëri ndër pjesëmarrësit e shumtë të panajirit të përgjithshëm ndërkombëtar. Kompania e tij Apetiti nga Vushtria është e afirmuar me prodhimin e produkteve të mishit. Ferizi e vlerëson këtë panajir si një mundësi të mirë për bizneset. Panajiri i këtij lloji është shumë i mirë, është mund të na jap mundësinë që të prezantojmë produktet e tona, disë qysh në hap, se qysh po bëhet zgjerimi i produkteve, po na jap mundësinë të prezantojmë çdo çdo vit ka një produkt ose dy ose tre, domthonë të prezantojmë. Mendoj që do të bëjmë kontakte të ndryshme me qytetarë ndryshëm, me afarës ndryshëm. Në hapje të këtij panajiri tradicional të organizuar nga Oda Ekonomike e Kosovës, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë së Hikmet e Bajrami tha se kjo ngjarje është një rast i mirë për promovimin e prodhimtarisë vendore. Ky panajir me karakter ndërkombëtar paraqet mundësi të veçantë për treguar arritjet e ndërmarrjeve tona në fushat e ndryshme të prodhimit dhe promovimin e ofertave të tyre.
Njëherit, kjo është një mundësi që bizneset tona të lidhen me partner të kompani, me partner dhe kompani të cilat e vizitojnë këtë panajir dhe janë nga jashtë. Edhe për ministrin Nemli Krasniqi, panajiri është pikë referimi për zhvillimin ekonomik. Vendor dhe është knaqësi e veçantë që edhe në këtë panajir të 15 me radhë kemi mundësinë që të shohim një avancim dhe një zgjerim të prodhimit vendor e para së gjithash të prodhimit bujqësor pra të agroindustrisë. Edhe si vjetë këtë manifestime organizon Oda Ekonomike e Kosovës. Është knaqësi sot që jemi në këtë ceremoni të hapjes së panajirit të 15 Prishtina 2015, një panajir i cili sot premton një jubile, është panajiri 15, vjen të theksohet se porritet me kohë, porritet me pavarësi dhe sot jemi krenar që jemi pjesë e organizimit të këtij panajiri. Panajiri si vjetëm i përgjithshëm ndërkombëtar është i 15 me radhë dhe në të prodhimet dhe shërbimet e tyre i ekspozojnë afro 100 biznese nga vendi rajoni më gjerë. Panajiri mbetet i hapur deri më 2 maj. Kryeministri Isa Mustafa premtoi hapjet të vendeve të punës përmes zhvillimit të sektorit privat dhe investimeve në bujqësi. Në konferencën me temën ekonomia me dinamik të shpejtë, bërë të ditur se do të formoj edhe fondin për përkrahje të bizneseve i cili do të garantoj kredi për bizneset vogla dhe të mesme. Shikues nderuar, tani është e gatshme kronika e përgatitur në konferencën me temën ekonomia me dinamik të shpejtë organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane, në cilën kanë folur kryeministri Isa Mustafa dhe ambasadorja Tracy Jacobson. Jemi të përcaktuar për ekonomi të tregut, të krijojmë parakushte të privatizimit të plot, të bëjmë ndryshime të caktuara në politikat fiskale që do të jenë stimulative për sektorin e biznesit privat. Këto zotime, kryeministri Isa Mustafa i bëri në konferencën organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane me temën Ekonomia me dinamik të shpejt. Dherë më tani, ne shënojmë një normë më të lartë dhe një normë, themë optimale që ne e shënojmë do të ishte një normë për 6-7% si normë vjetore GDP-së, e cila pastaj do të mundësën të një normë vjetore të punësimit në rrëth 5%, që do të përballon të fluksin e njerëzve që janë papunësët, që hynë për herë të parë në tregun e punës, që sillen dikun ndërmjet 25.000 deri në 30.000, dhe pastaj mbetet që përmes politikave tjera ekonomike ne të krijojmë kushte për absorbimin edhe të atyre që sot janë tregun e punës si të pa punë. Kryeministri Mustafa premtoi angazhim serioz në luftimin e burokracisë, por kërkoi përkraje nga të gjithë që të bashkëpunojnë në këtë drejtim. Korrupsionin ne nuk mund ta luftojmë vetëm në mënyrë të njëanshme. Korrupsionin duhet na ndihmoni edhe ju që ta luftojmë. Ju do të jeni ata që nuk do të nënshtroheni korrupsionit dhe që duhet ta bëni transparent dhe tregoni se kush nga institucionet qeveritare ose institucionet e tjera kërkon që përmes sistemit korruptimit zhvilloj ekonominë dhe unë ju betohem se ne do të marrim masa që e mos të ndodhë. Edhe për ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Tracy Ann Jacobson, korrupsioni i lartë në Kosovë është gjëja më e keqe që po i ndodh vendit. Kërkoi që të ndryshohet ky mentalitet edhe përmes votës së lirë të qytetarëve. Unë besoj që sfida më e madhe me cilën qytetarët e Kosovës përballen për një kohë të gjatë është zhvillimi ekonomik. Dhe ne e dim që qelësi i zhvillimit ekonomik është zhvillimi i sektorit privat. Pra jam shumë e lumtur që bizneset dhe qeveria janë këtu që të flasin për mënyrat e stimulimit të investimeve. Të kujtojmë se është shumë e vështirë për bizneset që të mendojnë të zhvillojnë vetveten këtu, sepse janë të përfshira shumë agjenci, shumë kërkesa, shumë njerëz që krijojnë mundësi që dikush të zgjas dorën dhe të kërkojë para për punën që kryejnë. Ky mentalitet duhet të ndryshojë edhe në kutitë e votimit, ku njerëzit nuk do të votojnë më atë që i ka thënë se do ta fusë në punë, por atë që i kontribuan zhvillimit të shtetit. Për të biseduar për mundësitë e një zhvillimi të shpejtë ekonomik dhe krijimin e kushteve të të bërit biznes, u organizua dhe një panel për të diskutuar këto çështje. Në moshën 60 vjeçare është ndarë nga jeta koleguin Dervish Lekaj. Dervishin nga viti 1976 punoi si kameraman në Radio Televizionin e Prishtinës, ndërsa nga viti 2007 punoi në Radio Televizionin 21.
Nga kolektivi i radiotelevizionit 21, Dervish Lekaj, do të kujtohet si një nga punëtorët e urtë dhe të zellshëm. Dervish Lekaj u varos sot në fshatin e tij të lindjes Lumbardh të Deçanit. Para se ndahemi, ju akujtojmë se pas pak në programin tonë do të ndisni transmitimin e ndeshjes së radhës në garën para kualifikuese për kampionatin evropian të handbollit ndërmjet Kosovës dhe Italisë, që zhvillohet në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë. Mirëmbrëmje.